Italia vazhdon të mbetet partneri kryesor i Shqipërisë në shkëmbime tregtare. Në një konferencë prezantuese për bashkëpunimin në sektorin e kozmetikës, ambasadori italian Saba Delia ka vlerësuar zhvillimin ekonomik në Shqipëri duke vënë në dukje vëmendjen e shtetit Qin ndaj vendit ton. Lasciatemi però ricordare, naturalmente nella mia veste istituzionale, come appunto il rapporto economico Ekonomia shqiptare ka një rritje vjetore rreth 6%, duke përfaqësuar kështu vendin me rritjen më të madhe ekonomike në Evropën Jugëlindore. Ky aktivitet synon rritjen e mundësive të bashkëpunimit tregtar mes dy vendeve, të cilat janë aktualisht të cilësisë së parë. Vëmendja e Italisë për rritjen e zhvillimit ekonomik të Shqipërisë është reale dhe me baza të forta. Promovimi i bashkëpunimit në sektorin e kozmetikës vjen në kuadër të Festivalit Italian në Shqipëri. Ky aktivitet me efekt promocional synon një marrëdhënie të ndërsjellët mes konsumatorëve shqiptar ndaj produkteve italiane dhe investitorëve të shtetit Qin ndaj projekteve në vendin tonë.